Nxitoni të përfitoni nga uljet në libraritë Albas. Mbi 50 tituj me super oferta, 25, 30, deri në 50% ulje. Autorë shqiptarë, bestseller, bashkëkohorë, klasikë, libra për fëmijë. Dhe sigurisht, Babagjyshi poshtë pemës mund të sjellë edhe lodra për fëmijë. Nxito përfito nga uljet në të gjitha libraritë Albas, fizike dhe online. Dhuro pak magji këtë fundvit. Dhuro një libër.